Rikthyem përsëri në studio mbas showbizit, nuk jam vetëm tashmë, siç thash pak më parë, mbas showbizit do të isha me fturën e ditës sot, me afërmi e kam një nxënëse të shkollës mesme, është Xheneta Mamuti, më fal, dhe do na tregoj për projektin më të fundit që kanë organizuar së bashku me shoqatën Vizioni Jem, mos gabofsha, e cila titullohet Të jetojmë shëndetshëm. Xheneta, përshëndetje radh parë, faleminderit dhe mirë se na erdhe në studio. Përshëndetje, faleminderit edhe juve për ftesën. Do ta tregosh pak më shumë pikërisht për këtë projekt. Është një projekt që ka qenë në datën 7 prill, siç më keni treguar para se të vinit në emision, një projekt që titullohet Të jetojmë shëndetshëm, një projekt që besoj ka dalë suksesshëm, po ju do na tregoni pak më shumë për këtë projekt, se sa kohë ju ka marr që të vini deri te ky projekt. Ju keni qenë përgjegjëse dhe koordinatore, mos gabofsha, së bashku me një vajzë tjetër? Po, kemi qenë shumë vajza tjera. Dhe më thonë, projekti realizohet për me qëllim të ditës e shëndetësisë që është me 7 prill. Projekti është realizohet 3 ditë, dhe më thonë, çdo ditë ka pas plan programin e vetë. Çdo ditë kemi bo aktivitetet ndryshme. Për shembul, në këtë projekt ka pasën edhe aktivitetet ndryshme, diçka që nuk e kam bo sot shumë tri prej neve, ne kemi marrë iniciativen me bo këtë. Shoqata jonë dhe e kemi realizu. Unë kam qenë koordinatore e projektit, po ashtu ka pas për arsye se kemi qenë 40 vajza pjesë marse në këtë projekt, atër ka pas se cili grup kanë qenë të ndame, ka pas përgjegjësit e tyre, dhe më thonë edhe projekti ka kalu shumë mirë. Ok, tani, sa ko ju mori që të bënit këtë projekt, para se t'ja fillonit punët në 7 prill? Po, projekti për diri sa e kena shkrujt... Që kur u ideua, sa u shkrujt, sa veta u desh që të kontribuonin për këtë projekt, flasën fillim, jo në atë pjesën e fazës finale? Po, projektin kemi shkrujt unë dhe një shoqe ime që sot sështë pjese jo në këtu, do me thënë nuk ishte ko, e kemi shkrujt atë se na u dha shansa të shkrujnim një projekt, edhe ne e morëm iniciativin të abënim këtë projekt, për arsye se ajo është në zonë se e shkollës së mesme të mjekësis, dërsa unë kisha pak edhe pasion alpinizmin, kështu që u bën një kombinim i mirë, me nduam që ky projekt bët për hirë ditës shëndetësis me 7 prill, edhe e bënëm si një loj kampit jetë. Këtë projekt ka zgjat të shkrujmë rreth një javë, s'ka marrë shumë ko, pas të projekti është dërzu deri të sponsor, kemi kërku sponsor për këtë projekt, dhe na kam pranu, edhe është realizu projekti, do me thonë. Ne kam dhënë gjithë kushtet, ne kam plotësu, edhe kemi realizu projektin më 7 prill. Më 7 prill. Tani, më trego pak se qëfar ka bërë kjo projekt saksisht, ose më sakë, qëfar keni bërë të gjithë ju së bashku në këtë projekt, pikërish në këto 3 ditë? Ne projekti filloj me 7 prill deri më 9 prill. Më 7 prill ne unisëm projektu, pastaj si pas plan programit, se kure kemi shkujt projektin, kemi bo edhe plan programin e gjdo dite që ka kemi me bo. Edhe ditën e parë, pasi arritëm atje, gjithë vendosëm në përvilla dhe mbahet ligjerat. Do më thonë, pjesë e këtia aktiviteti, apo projekti ishte edhe alpinizmi. Do më thonë, me veti kishim edhe një alpinist, që e përshëndes sot, alpinistin Gjemal Ramadani Mezini, që ishte pjesë e jonë atje që në shëqëroj. Projektin, ditën e para imbajti një ligjerat për ne, na prezentoj gjithë mjetë që duhet kishte një alpinist me veti, për arsiu se ne ishim veç file star, edhe veç se njoftoj eshim me këtë sport, apo si ti them, alpinizm. Po, sport, është një sport, e vërtet është. Është një sport, hobi, mund të gjojmë si duham. Hobi, më shumë e njerëzve. Pastaj, po ashtu projekti ka pas edhe të hamë shëndecëm, për hirë që bëtë për ditën e shëndecis, kemi pasën... Të ushqejmë mirë, me pak fjallë, se me të vërtet kote fundit, më falë që për të prezinë, po kote fundit shumë, sidomos të rinë, e kalë mëndin direkt të këto hamburgerët, të këto fast food, ushimi shpet, dhe po të shovim, më duket si kur, me të vërtet, që nga vitet 90-ere, dheri tani, shovim të në të rinë që ka shumë smundit e të rinë që si ka pasu më për para, për jo. Duhet me të vërtet vedisohemi, mos përdorim shumë ato lëngjet me gaz, mos përdorim shumë ato konservat,
që nuk janë gjërat mira, duhet fillojmë prap bio, ato gjërat që me të vërtet janë vlerë, ose nuk e di, për shembull, mua më kujtohet se jam pak më i madh se ty, dhe më kujtohet kur kam qenë në atë moshën time, mbaj mend që të paktën gjithë animat të bukur me gjalp, me djathë, kanë qenë gjëra kështu, edhe më njëherë i merrim ato gjërat e fshatit edhe ja vlente. Po këto kohët e fundit sikur dolën dhe mode ato, po rikthyen përsëri. Dhe tani këtë kjo pjesa e rikthimit, ato janë bërë më të shtrenjta se ç'kan qenë. Edhe jo se i prek çdo kush kur flasim bio, është diçka wow. Po më përpara aty i kemi pasur dhe nuk ja dinim vlerën apo jo. Po. Edhe akoma më duket shumë trinj si ja din. Për shembull, atrastis ndonjëherë, sidomos në pushimin e gjatë që keni në shkollën tuaj. Po zakonisht edhe na gjithë marrin ashtu sanduiça gjëra të shpejta. Gjithë përdorin ashtu edhe për arsye se na për shkolla më afër janë hap tash fast food restorante kështu. Për shembull, më fal, po kaloj nga një temë tek tema tjetër, për tjetër gjë të kisha marrë sot këtu në studio, më saktë kam marr pikërisht që të bisedojmë për projektin tuaj më të ri, por jam kurioztar. Për shembull, ju dhe shoqet e juaj ose shokët atje në shkollë, a marrin bukë me vete ose marrin diçka me vete, apo ekziston ajo pjesa e mendje mallësisë të trind, ta themin thonë za që e të marrun bukë me vete, se ajo pjesa e bukës me vete ka lezetin e vet, sado lek të kesh të shtëpia, se dikush e mendon që s'ke, edhe merr me vete. Jo, çdo gjë, për shembull, hyn dhe te ushqimet bio. Se ynë pak si nën temë, po besoj se është... Jo, s'ka lidhje. Po, deri tash edhe unë, sa jam shkollë të mesme, apo në fillore, s'kemi marrën kur asë njëni me veti ushqim, dhe me thënë, jemi mësu me ata se duhet me blejt gjdo ditë edhe... Arsyeja për shembull, dhe keni pak atë, mos të thonjë diçka, në base është kjo pjesa psikologjike, atje të nuk të shkolla, e di, më varet prej njerit, do me thënë, më varet si është, diku që i pëlqen më shumë ushqimet e shtëpis, ka njerëz edhe pse janë të ri, do me thënë, më shumë time, i pëlqen ushqimet e shtëpis, ushqimet organike. Ndërsa, ka si besoj, nuk, ai fast foodis do bëjnë e gjë më shumë kur merë atë sanduiqin, një copë djathë, një copë salam dhe do marrë është atë, për paktën kur e merë të shtëpi e di që e ketë freskët. E di që e ke bo vetë. E ke bo vetë, është edhe kjo pjesë, për shumë europian, shpesher, kur më ka rënë rasti dhe flas me njerëz tuaj edhe kafen e marrin me vete për shembull. Marrin çdo gjë me vete dhe nuk është turp, ë. Vetëm të ne shqiptarët pak ose të ne në Ballkan, ta themi ashtu, që mos fusim në një kosh vetëm pjesën tonë, po ti fusim gjithë ata që janë në Ballkan, duket e kanë pak të pjesën e pak të pjesën e mendje mallësisë është e keqja. Ndoshta edhe jemi mësuese, nëse shohim njërin dhe më thonë edhe këtë veprojmë, ashtu edhe në duket mirë. Faktikisht, o janë mësu ata, o neve, që s'kemi ajë shumë konë transicion në këtë pjesën e, më falë, e demokrasis, ta që e më shua, këtë pjesën e europianizimit, sa kanë ata në s'kemi. Po, ne më duket kemi ngerur akoma të ka periuda e transicionit. Si shofim një veprojmë dhe gjithë tjerë, dhe më thonë, dhe mëse... Po, dhe ishte mirë që gjithë sensibilizojmë të kë pjesë. Okej, kalujem. Çfarë u fliste pikërisht këto ushqimet bio ose kush ju tregonte diçka? Për shembull, ky projekt ka qenë edhe për shkolla, nxënësit e shkollave të mesme, por edhe për studentë. Pasi që kemi qenë 40 vajza, ka qenë ishim të ndamë në grupe në vila, për arsye se projekti ishte të vendosim në për kampe, si lloj kampi. Edhe çdo vilë kishte dy përgjegjëse më të mëdha, domethënë të studente që mereshin ma shumë me ushqimin, por ushqimi ka qenë i shkrum në tabela, dhe me thonë, që ka të përgaditet gjithë ta njëjtë, dhe kanë qenë ushqime organike, dhe me thonë, perime ka pas, pem, po ashtu, dhe me thonë, i kemi analizu gjithë ushqimet, jemi marrë vesh që t'jenë qëndechme, mos kemi diçka jashtë asaj që i ka... Edhe kjo është një dojë sensibilizimi, apo jo? Po. Që nesër pas nesër kur të rikthehesh nga ky projekt, më saktë ju jeni rikthyer dhe jeni në ditët normale tashmë vazhdoni, bëni pak nga kjo pjesa e projektit ta bëni edhe në jetën reale. Jetën reale, po. Mendoj që ky projekt na ka dhënë shumë të mira, domethënë edhe na ka vetëdijsu për ushqimin, çka është me jetu 3 ditë shëndetshëm. Po ashtu edhe kur jeton me dikan me një vilë apo me një shtëpi e shef atë efektin e shoqërisë, shoqërohemi më shumë. Do të thonë ka pas shumë gjëra pozitive ky projekt, edhe kemi kalu shumë mirë. Do të thonë veç ushqimit edhe alpinizmit ka qenë plus edhe shoqëria që kemi fitu, se s'kemi qenë gjithë që njihemi, po e jemi
shoqërume edhe me tjerë. Po, kjo është pjesa, kjo është këmbimi eksperienca ka pasur vetëm nga Shkupi ose nga Maqedonia vajza, apo ka pasur edhe nga trojet e tjera shqiptare? Kishte një numër më i madh ishte i Shkupit, po kishte edhe mysafir 5-6 veta prej Kumanovës ishin, edhe ato me neve, edhe ato kanë kalu shumë mirë. Ishin për herë të parë? Po, ato ishin për herë të parë. Do me thonë, projekti realizohet për herë të parë, shpresoj që të vazhdojë çdo vjet. Por, kemi kalu edhe me ato shumë mirë. Do me thonë, edhe ato, si na kanë tregu, kishin kalu shumë mirë. Edhe ju ishte era parë që merrni pjesë? Po, ishte era parë që realizohet ky projekt. Në këtë projekt? Po, s'do të thotë që s'keni marrë pjesë në projekte të tjera? Po, kemi marrë pjesë edhe në projekte të tjera, por se ky projekt realizohet edhe bashkëpunim me shoqatën Vizioni Jem edhe Provita. Provita është shoqata shëndetësore që është e themeluar nga nxënësit e mjekësisë. Ishte bashkëpunim. Do më thonë, pak ata kanë kontribu në projektin, pak edhe ne tjere që kemi qenë shoqatës tjetër, edhe u realizu projekti. Por, do më thonë, ka qenë mirë, se kishte edhe nxënësat mjekësisë, edhe në zonësave të lëmive tjera, do më thonë, kemi shkëmby edhe informata dhe shumë gjëna tjera. A asë ndonjë vështërsi gjatë rrugës projekte, si projekt? Deri të realizim, po, kuptohet. Jo, s'kemi hasë shumë, por deri sa kemi shkrujt, do më thonë, duhet mundohesh t'i analizosh gjënat se shkrujt një projekt dhe ta marrë si përgjithësi është pak si punë e madhe, se duhet se cilisen të analizohet, që asë një mos mese keqë gjatë projektit. Ishim disa persona që e shkrujt në projektit? Jo, ishim ne dy persona. Vetëm dy persona e shkrujt në projektit? Por, u deshtë edhe me përgjegjësit që do t'jenë dvilave të konsultojemi, do me thonë që edhe ata t'kenë përgjegjësin që e kanë t'a kryjë në regu. Dhe besoj se për gjithë ata që ishin atje, dori mirë, me sukses. Po, shumë mirë kemi kallë. I gjithë këtë projekt. Edhe për ju që e shkrujtët, edhe për ju që kishit ato prismërit tuaja. Po, për neve ishte shumë një gëzim i madhë, një hapi, do më thonë, kemi arrit diçka të mirë me bo, se deri tash besoj, sa e di, ka marrë pjesë shumë në projekte, por nuk kam pas një kështu eksperience, do më thonë, tjetë diçka e përzime me shëndetësi, me sportin, shoqëria, gjithë shka po. Një ndjenë tjilë se ke pasur, apo jo? Jo, diçka e tjilë s'ka qenë. Ju e keni qef vetë alpinizmin? Unë për vete kam pas pasion, edhe kam, vazhdoj ta kem, por nuk kam pas mundësin shumë të marrë pjesë, ndoshta edhe pse jam pak ma ere, do më thonë, po për arsye që më dha shanca me shkrujt, me shoqën time që është në zonëse e mjekësis, do më thonë, e banëm si kombinim, alpinizmi është dishka shumë e mirë, dishka që i ndimon njerit shumë edhe në qështjen shpirtërore, por edhe psikologjike, i jepë dyqysh freski njëri. Ju kishit një alpinist në tatë për vete. Po, kishit... Qëfar ju këshiloj? Qëfar ju tha gjatë projektit, gjatë ti trajnimi më sakt, ta ta quaj ma shu se ato 2-3 dit ju ka trajnuar sa do pak? Po, a i me ne ka qenë 2 dit, për arsye se ditën e tretë kemi pas tjetër plan program, do me thonë ditën e para ishte me neve, edhe ditën e parë bërë për arsye se ishte shumë pak si vonë mes ditë ishte kundrinë në matje, edhe nuk mundeshim në gjiteshim dikun malë, po bërëm, kishte një prezentim, kishte gjithë mjetët me vete të alpinistave që i përdorin, do më thonë na njoftoj pak a shumë me atë qka duhet kishim për nesër. Do më thonë e ma për para i na kishte njoftu neve qka duhet përgaditeshim që mos nisemi në malë pa mjetët... Duar thatë me pak fjallë. Po, edhe pas taj a i nga njoftoj ato si profesionista që i përdorin ato, nga të regoj mjetët e tyre, nga të regoj për shumë se si një njeri duhet me qenë në malë, qka duhet me bo, mos me shkuve... Qfar duhet kishte një alpinist, flasë ato 3-4 gjërat elementare me vete? Po, 3-4 gjëra elementare, do me thonë mjetët, apo pajisja? Pajisjet, po. Po, pajisjet ishin këpucë të mira, një palto kundra erës edhe shiut, që mos ndikoj, për asyri se kur në gjitë e shnalt është edhe ndikimit atmosferike janë më ndryshe. Pas taj dorëza, do me thonë këto senet elementare, por edhe një, si e thojmë, një qëntë me vete, strajtës, po, që të mund të ambash ujin, apo një ushqim,
diçka më të lehtë që të kesh në mal. Do të thonë edhe në mal nuk u lejoj ke diçka me marr ushqime të rënda, përveç se diçka më të lehtë që mos të ndikojë keqën gjatë ecjes. Është një sport i vështirë apo jo alpinizmi? Jo, nuk është. Ai ju tregoi që me të vërtet është i bukur, po është edhe i rezikshëm. Flasëm që ose do i vësh në vëndet... Në prej pjesës ku ngjitesh. Në vëndet... është e rëndë. Të rezikshme, në male me të vërtet lartë, dhe varet se qëfar tereni do ngjitesh, apo jo? Po, po. Do me thonë, ajna, gjithë shka nga tregoj rreth asaj, por kur flet për një gjo, si alpinizmi, ti tregon edhe gjarat e mira edhe gjanat e këqia. Dhe me thonë që ka mundet me përfitu një njëri. A i neve na sugjeroj që her do kur do, njëri u kur dale në mal, nuk do të me dalë ma shumë, ma pak se tre veta. Dhe me thonë... Që të ketë një backup, ose një njëri që për qëfar do dhe rasti ta ketë aty afer, qoftë edhe për një lëndim edhe ta ndimoj. Diçka, dhe me thonë është një sport, themi, është diçka që i ndimon një anë i tjetrit edhe dush mi kushtu, dush me shku me njerë që i ki besim të ato, dhe me thonë që mundën me t'i ndimu, po. Që e din pak atë profesionin alpinistit, se s'mund shkosh me dy tjera amatorë që t'ngelesh në rruga, po ja. Po, po. Oke, ne të shkëpunim vetëm për pak për pjesën publicitare dhe do t'jemi përsëri bashkë në studio. U rikthyem përsëri, jemi në studio me Xhenetën, po flisnim me Xhenetën pikërisht për projektin më të fundit që ka realizuar Të jetojmë shëndetshëm, ëh, Të jetojmë shëndetshëm, sidomos në këtë kohë ku edhe sa gjëra të tjera s'na lënë të jetojmë shëndetshëm, siç janë smogu e shumë gjëra të tjera që na ambient, është edhe kjo pjesa e ambientit, pastaj sado që ne mundohemi tek ajo pjesa që kemi në dorën tonë, po ndonjëherë në vendet ku jetojmë na pengojnë pak edhe këto fabrikat, këto gjërat që shpeshherë ka dhe protestat shumë të, po, ndonjëherë me rezultate, ndonjëherë pa rezultate, kështu me radhë. Duhet të vetësohemi pak edhe te kjo pjesa tjetër, ëh, edhe te në njerëzit, te kjo pjesa të jetojmë shëndetshëm apo jo, Xhenet. Po. Çfarë mendon për shembull, çfarë duhet bëjmë ne që nesër pas nesër mos e shohim të paktën atë pjesën ku ne jetojmë, mos e shohim më shumë pismë, mos e shohim me shumë mbeturina që të na influencojë edhe direkt në jetën tonë. Po, unë mendoj se secili duhet me fillu prej vetes. E me fillu prej vetes me mos me hundin beturin ose diçka, që se kur ta shenjë njëri veprën edhe tjerë, do me thonë edhe bot një grumbull i madh mbeturina që ku edhe dëmtojnë shëndetin tonë. Po ashtu nuk janë veç mbeturina që dëmtojnë shëndetin tonë, por edhe fabrikat e ndryshme. Po. Do me thonë, edhe unë kam pa shumë protesta që janë realizu, do më thonë, por nuk kam mund mi përkra, po shpirt në ishtë i kom përkra, do më thonë se... Jemi pak fajtor vete ka e pjesa, ke vërre për shumë, sidomos ta një që shumisa nga ne u tonë lirëshem pa viza e pa këshu pengesash, kanë gjithë dhe i njeria ndë i jashë, ose gjithë i jepe në e mundësia që të qovi Europën, e me njëherë atje kur ha një çokoladë, me njëherë ma ndorë, sa të gjesh një kosh pjera që ta edhesh, kurse këtu sa e ha e në tokë. Pse është kjo gjëja, për shumë, sa vjen në Balkan, me njëherë do ha, shama i dhe, kurse ati sa të shkosh, e pritë se këtu të vënë gjobë. Për shumë, imi dhe vetë pak qi, ose, kur vjen dikush me na vënë gjobë, e kujti vënë gjobë ti këtu, për dhe atje nuk flasim. E çuditshme kjo gjëja, kjo pjesa, për shumë, imi dhe vetë. Po, do me thonë aty në varet edukata e njeriu. Se neve në shkollë gjithë një në kam mësu me im ledhë mbeturinat, mos me i gjujtë, edhe do me thonë varët ku shë ka marë ato si këshilë prej arsimtarës apo profesoreshës, po ta shë ka edhe njerës që nuk e marin ata dhe veprojnë ashtu që gjdojnë ata vetë, edhe ta shë një njeri nëse njën i vepronë na... Jemi mësu me e po njënin të vepru stimulohemi, edhe bojmë me njerë që është bërë në dhe tjetër. Sidomos e gjirat e këqia në Balkan, stimulohemi më shumë. Dalim pak të pjesën, inshallah, minimizojnë të stimulimet e këqia dhe fillojnë ato të mirat që të marrin atë përparsin e vetë. Dhe shojmë të momentet, disa foto që i kemi përzgjedhë, pikërisht janë të mara nga qastet ku ju keni qënë së bashku me të tjera vajza,
duke kaluar ditët për projektin të jetojmë shëndetshëm. Mund të komentosh fotot që na shfaqen në ekran në këto po, momente. Po, këtu jemi gjithë grupa ku kemi fillu me shëtitjen në mal, ditën e dytë. Do me thonë, këtu është edhe agja alpinist me neve. Do me thonë, jemi gjithë. Këtu është deri... Në qëfar mali është? Këtu jemi në malin Shar. Do me thonë, jemi dikur mes të rrugës deri te vendi ku kemi pasë mundi. Këni jesë në këmë, po, gjithë në këmë kemi hecë. Gjithë rrugën në këmë? Po. Ishte e losë, këtu... Po, ishte për arsye se nuk ishim fillestar gjatë në gjithjes në mal. Pak me mua, bete keni kalu me po, besoj me tuknu. Këtu jemi deri te pika e fundit ku kemi planifiku me shku, dhe me thonë është fotoja... Finale, mund të atë. Finale, po. Gëzuar, kuptohet, keni shkuar në ti. Këtu, do me thonë, si pas rendit si duhet hecin disa alpinista, gjithë me rend. Dyshe, dyshe, treshe, treshe, si është? Jo, po këtu e kam prish rendin se duhet me hecë një nga një. A, duhet me hecë një nga një? Po, po një nga një dhe duhet me pas rrugës, hapsir një meter mes një personave, meter. Po. Vetëm ky reshti këti nga krau jonë duhet e kam malë, pas po, të tjere tjo. Po, këtu ishim të bisedu, do me thonë, të na informu për disa pjesë të malit Sharë. Këtu ishte fotoja kur niseshim, do me thonë, ajo pjesa ku ishim villat, hala pa dalë në mal atje. Sa zgjati e gjithë rruga? E gjithë rruga ka zgjatë 4 ore gjysë, 5, do me thonë... 4 ore gjysë, 5, duke po, e zërë? Do me thonë, jo, deri të... Kur fillum, deri atje kemi mri për 2 orë, pastaj kemi pushu pak, po, kur këtë është është ma shpejtë se dhe të poshtë. Normal, ti kënë ka më të vetë me pak fjallë. Po, këtu ishim pak nga fundit të në gjithë. Nga edhe rendi po shifit. Po, pam pjesë nga ngjitja në malin Sharë, por ju nuk bët vetëm të gjëra, na treguat që mësuat edhe si tanit shëndetshëm, me shumë gjëra tjera, po kishit edhe psikologe me veta, mos gabofsha? Po, ajo ishte te skeda që më dhe disa info, kisha pikërisht të shkruajtur që keni pasur edhe një psikologe. Mund të treguni për çfarë ishte kjo psikologe, dhe çfarë shërbeu, psikologja ishte Fatbardha Curri, ajo na ligjeroi, do me thonë, ne informum ata, se projekti ishte me qëllim të ditës shëndetësisë, do me thonë ushqimet shëndetshme kishmi alpinizëm, dhe ajo e përshtati temën, do me thonë ushqimi shëndetshëm sa ndikon në psiqikën e njerit, apo sa ka ndikime psikologjike. Pastaj ajo na informoi, do me thonë kishte bë, unë bledhëm gjithë dhe bërë i prezentimin e saj, por kishte bërë një prezentim shumë të mirë, do me thonë nga ka pëlqy gjithë, se kishte bërë me një sistem pak më ndryshe, do me thonë kishte përdorë një sistem sa e di unë nga fakulteti i Oksfordit kishte marë si shembull. Qëfar sistemi ishë, do me thonë, një shembull? Kishte zgjedhë ushqimet dhe na dha si fleta, do me thonë, si flajera, duhet u desh ne të rethonim se cilën që na pëlqente, list kishte ushqime, do më thënë ambëlsina, gjithë qka, dhe ato si pas konstatimeve të atymve, apo analizave, kishin vendos me bo këtë sistem, edhe i kishin paracit, do më thënë, se si një ushqim ndikon të njeri u shpirtnisht, apo psi që kishtë. Do më thënë edhe në gjithë jetë gjedhëm ata, dhe ajo pasta i ka paracit gjithë ushqimet, edhe na ka tregu se si njeri ndjet momentalisht kure me ndonë atë ushqim. Ishte diçka shumë interesante, diçka që... Dhe me qëfar ushqimi u ndinë të më mirë njerë ju, për shumë nga gjithë kjo që... Po, kishte shumë ushqime... Mund në të regosh diçka, që ta dimë për shumë, që ta imë dënë e më shpesh, ndinë të më mirë. Për shembul, nëse njerë ju t'i ha ta kulore prej qokoladës, do me thonë, nuk dush me pas frikë për ati personi, do me thonë, aj është maj qetë, do me thonë, sa e mbaj me ndonë ishte kështu diçka. Pa i që duhet i ruemi, kush ishte, qa hana i që duhet i ruemi? Nuk e di, se moj me në mirë, se kishte shumë ushqime që... Diçka, së mbanë mënd për shumë nga këtë ushqime? Po, ka qenë për shembull, kishte gjellëra, pite, do më thonë, diçka të përzime për i kësaj, po njëri u që mendonë për mishtë fërgumë ose diçka, edhe ati personi nuk dush më friksu, sa është aji maj qetë, do më thonë, do veç... Ashtë ma zbavitës. Ma zbavitës. A i që se fërgonë mishin, duket a i duhet i rrues. A i që a mishin e gjallë, duhet
I qik I vështirë do jetë me egër, apo po bëj pak shaka. Edhe kjo ishte pjesë e projektit, domethënë na ka ndihmuar shumë diçka që më përpara se kemi pa, domethënë është interesant kur një psikolog të flet lidhje me ushqimin se si ka më ndikuar te ti. Se ne nuk e mendojmë shpeshherë se si ushqimet kanë më ndikuar te ne apo jo veç në shëndetin ton por edhe në pjesën emocionale. Po, në pjesën emocionale. Kuptohet, neve mundohemi kur na vjen vakti vetëm me mush barkun, siç jemi sot gjithë dhe të mbarojmë punë vetë shpejt. Të kalojmë një vakt me pak fjalë, nuk e mendojmë atë pjesën tjetër. Shumë njerëz në botë kanë dhe një listë se çfarë duhet ta hajnë çdo ditë deri në dielën, por ne nuk I bëjmë të gjëra, nuk e koordinojmë ditën ashtu siç duhet edhe nga ushqimi edhe deri te gjërat e tjera, por shpresojmë që të vetëdijsohemi me këto projekte siç jeni duke bërë ju, si që jeni duke u marrë ju, edhe si rini, unë ju përgëzoj, sepse me të vërtet, kur dëgjoj të rinë që merren me këshu projektes, sensibilizohen, më vjen mirë, sepse në kohën e sotme ku teknologjia ka hyrë aq shumë në jetën tona, sidomos në jetën e të rinjve, normal që është e vështirë që të gjesh të rinë që të merren dhe me këshu gjëra, sepse. Po, shpresoj të vazhdoje projekti, do më thonë se nëse tash është bo shumë mirë që është realizu, se na ka vetëdijsu, do më thonë pjesës që kemi qenë, na ka vetëdijsu, po shpresoj edhe tjertë prej jashtë që kanë po dhe kanë me po, kam ju pëlqyë edhe se cili që ka qef, do më thonë, mi kushtu vetës rëndësi apo shëndetit, besoj që kam e marë pjesë, inshallah në tarë në të vazhdoje, do më thonë se nëse vazhdojt një projekt, do me thonë, këto aktivitete, e boj njerin shumë ma shumë mu vetëdijsu, do me thonë, një grupë matë modhe. Edhe fillojmë, se cili, inshallah, në tarmën, krejtë jemi vetëdijshëm. A keni mendu për projektin e radhës, ose a keni diskutuar, dhe qëfar mund tjetë, ashtu, thjeshtë, si ide, më së qasim si... Si ide, projekti radhës, ka qenë diçka prej shoqeve të mija që është përgadit, do me thonë, për shoqatën tonë, për studentët që do të realizohet, besoj, gjatë verës, gjatë pushimeve, është për inteligencën emocionale. Do më thonë, do të ketë profesor nga jashtë që do të ligjeron. Do më thonë, është një temë që se ka diskutu shumë njerëz. Këtu edhe është një degë që nuk studiohet këtu, por ka vetëm jashtë inteligenca emocionale. Por shpresoj që të realizohet edhe ai projekt edhe të jetë i suksesshëm. Do me thonë është projekt pak më I rëndë edhe realizohet vetëm për studentat. Por keni folur me dikët dhe tani flasa jeni bisedime që ta sjeni. Do me thonë ato janë marrë me atë pjesën e sponsorve. Shpresoj që të realizohet edhe ajo. Edhe unë shpresoj që të realizohet, se normal që kur dëgjon të tjitha projekte, në bëhet qefi me të vërtet kur përparohet dhe kur mendohet për gjërat mira, se si shtam pak më parë, teknologjia në ka futur gjithve aty në një lëmsht malë dhe era-erës I arëm dhe gjërat e bukra, se mund të knaqesh edhe duke dalë natyrë, duke bërë këshulloj projektes, që të afrojnë edhe më shumë me njerëzit dhe ndë njerë, teknologjia, unë e kisha një temë para të ditës, teknologjia sa në afrojnë edhe në largonë me njerë, sepse më bydhemi aty në vetë vete, shkruajmë me ata njerëzit që na duken si kur janë afer, po shkruajmë në për ato rjetet sociale, në për ato Viber, WhatsApp, edhe arrojmë që aji kontakti balë për balë është më I bukur, besoj, edhe nga mimikat, edhe nga pjesa e gjuhës trupit, nga gjitha të gjërat, besoj se... Edhe unë mendoj ashtu, dhe me thonë, shpresoj edhe të rritë tash, dhe me thonë se ne kemi njësë, si që përmendet edhe ju atë pjesën e teknologjisë me shfridzu ma shumë, Po besoj që në të ardhmen gjithë kanë me fillu me shiju natyren edhe qëfar do qofë mu marrë me naj sport ose diqka ku e shiju natyren edhe ndjenë ma mirë. Do më thonë ka njërë që ndjenë edhe me teknologji ma mirë, po si e bon natyra vetën, zbëse që e bon një mjetë që është ndërthu në prej njerit. Normale, kuptohet. Teknologjia e ka punën e vetë, po jo të ajshë... Sa s'duhet, gjithë që ka një limit dhe bukra është kur ne nuk I kalem shumë limitet dhe nuk bëhemi të mërziqem asë për vetën tonë, asë për pjesën e shoqërisë e këshumë e rallë. Që ne të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit, shpresoj që të vazhdoni me projektet ndryshme dhe shpresoj që shumë shpejt të realizoni dhe projektin që thatë gjeni sponsor, sepse me të vërtet në kohën e sotme është vështirë, por besoj se ka akoma njerës
që investojnë aty ku duhet, investojnë aty ku ja vlen të investohet. Faleminderit shumë edhe njëherë që ishe pjesë e emisionit ton Relax. Faleminderit edhe juve. Shpresoj edhe ju të jeni hera tjera pjesë e projekteve tona, domethënë këtë lloj projekti dhe i falenderoj gjithë sponsorët që na kanë ndihmuar, me që na kanë realizuar projektin, na kanë bërë mundje edhe neve mirë, domethënë me arrit diçka që nuk është realizuar kohëve të fundit të ne. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit edhe gjithë atyre që na ndoqën deri në këto minuta, shpresoj se ja kaluam mirë. Vetëzohemi kur diskutojmë të tilla temash, kur dëgjojmë të tilla gjëra të mira siç janë këto projekte që edhe Xheneta na i tregoi sot. Dhe shpresoj të shihemi përsëri nesër në të njëjtën orar, në të njëjtin televizion. Deri atëherë mirupafshim, por mos harroni të ndiqni programet e TV Shenjës.